Për të gjashtin vit me radhë, famullia e Shllakut dhe banorët e zonës organizojnë me mbështetjen e Bashkisë së Vau Dejës festën e gështenjës. 50 minuta nga qyteti i Shkodrës, në një udhëtim mbresëlënës, në oborrin e kishës së Shën Premës, çdo gjë do të jetë gati në datën 9 nëntor 2025. Festa nga viti në vit ka rritur autoritetin e saj dhe tashmë vijon prej 6 vitesh të tërheqë vëmendjen e miqve të shumtë. Provoni sërish bujarinë e banorëve, shijen e mrekullueshme të gështenjave e gatimet tradicionale dhe bashkojuni ritmeve të programit artistik me pjesëmarrje të gjerë të artistëve të njohur. 9 nëntor 2025, ju presim në oborrin e kishës së Shën Premës, në Shllak. Bashkojuni festës sonë, festës së gështenjave.